Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të televizionit kombëtar Klan News. Unë jam Aljana Maloku dhe bashkë do të jemi në hapësirën e vim për të njohur me zhvillimet e ditës së sotme, por më parë do të ndalemi tek titujt kryesor. Kryeministri Rama deklaron se veto kundër antarësimeve të reja në BE është një politikë e tmerrshme dhe anti-evropiane. I mori si shembull qëndrimin bllokues të Sofias ndaj Shkupit. Kolegji i posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra kreu në Këshillin e Lartë të Prokurorisë sipas vendimit të Alfred Balla nuk do të jetë pjesë e sistemit të drejtësisë për 15 vite. Policia e shtetit hedh poshtë pretendimet për dekonspirim të operacionit të SPAK të koduar Revanshi që çoi në lëshimin e 50 urdhër aresteve. Policia thotë se u prangosën 20 persona brenda jashtë vendit dhe 11 mundën të shpëtojnë. Giorgia Meloni ka folur sërish me superlativa për marrëveshjen ndaj emigracionit palishëm që arriti me kryeministrin Rama, dhe theksoi se ky është modeli i suksesshëm për të gjithë Evropën e Bashkuar. Revista Amerikana The Traveler rendit Shqipërinë mes 10 vendeve më të lira në botë që duhet vizituar patjetër këtë verë. Kjo media shkruan se plazhet mahnitëse dhe malet piktoreske bëjnë vendin tonë një destinacion ideal. Departamenti Amerikan i Shtetit kritikoi ashpër qeverinë Kurti për aksionin në veri të mbylljes së bankave serbe, deklaron se ishte një vendim i pakoordinuar me partnerët dhe kërkon që edhe kjo çështje të zgjidhet me dialog. Ndalemi tani më gjërësisht, kryeministri Edi Rama deklaron se veto kundër antarësimeve të reja në Bashkimin e Evropian është një politikë e tmerrshme dhe antiqeveritare. Ai mori si shembull qëndrimin bllokues të Sofjes ndaj Shkupit. Në konferencën e vajtur në Tiranë me ekspertë të çështjeve evropiane, të titulluar Shqipëria dhe Ballkani Perëndimor deri në vitin 2030, trajtimi i pengesave përpara antarësimit të Bashkimit Evropian, kryeministri Edi Rama e ka konsideruar përdorimin e vetos nga disa shtete anëtare për të penguar shtetet kandidate nga Ballkani Perëndimor si një politikë anti-evropiane. Në mënyrë të veçantë, Rama ju drejtua qeverisë bullgare, e cila sipas tij me veton ndaj Maqedonisë së Veriut, vetëm sa do të dëmtojë Bashkimin Evropian. Pse po e bllokojnë Maqedoninë e Veriut për të treguar se sa të fortë janë? Pyeti Rama audiencën në këtë konferencë. Sipas tij, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian duhet që të shikojnë nga e tashmja dhe jo nga e shkuara. Për Ramën, problemet për të zgjidhur kanë të bëjnë me ekonominë, politikën dhe sfera të tjera. Këto probleme duhet zgjidhur sipas tij, duke mos debatuar për komsinë e nënës dhe babait të Aleksandrit të Madh. I pyetur për parashikimin për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian deri në vitin 2030, Rama tha se kontinenti ynë është përpara një dimri shumë të vështirë demokratik. Megjithatë, kryeministri vuri në dukje se kohët e fundit ka shumë më tepër përpjekje konkrete për zhvillimin e Bashkimit Evropian, ndërkohë që qeveria shqiptare po përpiqet që të bëjë pjesën e saj të punës. Antarësimi i Shqipërisë dhe Malit të Zi në vitin 2028 në BE ka zënë vend në fushatën bullgare për zgjedhjet evropiane. Një nga partitë kryesore të SMA-s deklaroi se Shqipëria nuk duhet të mbetet peng e Maqedonisë së Veriut pasi kjo e fundit ende nuk ka plotësuar kushtet e Brukselit. Bullgaria deklaron se Shqipëria dhe Mali i Zi janë shtetet kandidate më të përgatitura për të antarësuar në Bashkimin Evropian deri në vitin 2028. Në këtë mënyrë, sipas kreut të partisë Lëvizja e Gjelbërt, Borislav Sandov, Deti Adriatik do të bëjë një hapësirë brendshme e Bashkimit Evropian. Kjo hapësirë sipas tij do të mbylli ndaj influencave të huaja kryesisht ruse dhe kineze. Sandov u zotua që të punojë për një Bashkim Evropian prej 29 anëtarësh në fund të mandatit 5-vjeçar të Parlamentit të Ardhshëm Evropian. Republika Maqedonisë së Veriut mund të bëhet antare e Bashkimit Evropian, por ajo nuk është gati, tha Sandov, kandidati kryesor për eurodeputet. Është e paqartë nëse shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe Komisioni i ri, që zgjidhet në muajin shtator, do të vijnë në negociatat veçmas me Shqipërinë, nëse ndaj vendit tonë hiqet vetoja greke. Rruga e Maqedonasëve drejt Bashkimit Evropian është komplikuar së tepërmi. Kohët e fundit me ardhjën në pushtet të opozitës, pasi tensionet me Athinën janë rritur për shkak të vënies në dyshim të marrëveshjes së presmës, ndërkaq vijnë përplasjet me Bullgarinë pas hezitimit për miratimin e ndryshimeve kushtetuese.
Opozita protestoi sërish para bashkisë së Tiranës, si në çdo protest nuk munguan as kësaj radhe molotovët, ndërsa policia kishte shtuar masat duke vendosur si perimetër sigurie një gard metalik. Edhe këtë të martë për të tetën javë radhas, Alianca për mbrojtjen e teatrit dhe opozita protestuan para bashkisë së Tiranës duke kërkuar largimin e kryebashkiakut Erjon Veliaj. Që në niset e tubimit, protestuesit hollën molotov në drejtim të godinës së bashkisë dhe policisë. Protesta vijoi me fjalime të përfaqësuesve politik, por pati probleme teknike që u shoqërua më pas me hedhjen edhe të molotovëve të tjerë dhe tymuesëve. Pati edhe përplasje mes protestuesve për mënyrën e hedhjes së vezëve dhe frutave, të cilat Belind Kjolliçi i quajti përpjekje të kundërshtarëve për të ndërprerë aksionin opozitar. Kam vjedhur kaq para, a e mund ta imagjinoni çfarë ka bërë Erjon Veliaj me bandën e tij 5D në këto 9 vite? Sot keni parë se si në tentativat dëshpëruara, era herës duke infiltruar personazhe ndryshme protest, duke ndërprerë dritat, Erjon Veliaj po tenton të shuaj këtë protest. Ndryshe nga herët e tjera, protestuesit nuk tentuan të heqin barierat metalike, duke shmangur kështu përplasjet me efektive të policisë. Në përfundim të tubimit, policia rrethoi sheshin para bashkisë duke mbledhur prova për hedhjen e lëndeve piroteknike. Protesta e radhës do të zhvillohet të martën e ardhshme në orën 11. Gjykata ka rrëzuar sërish kërkesën e Sali Berishës për revokimin e masës arrest në shtëpi. Pak deklaroi gjatë seancës se ish kryeministre e ka thyer këtë mas duke lejuar në banesë ish eurodeputetin Elmar Brug dhe një gazetar të Rajt. Gjykata e posaçme ka rrëzuar kërkesën e avokatëve të kreut të opozitës Sali Berisha dhe Amamër Maltezi për përjashtimin e gjyqtarës Irene Gjoka nga shqyrtimi i çështjes. Ata kanë dorëzuar në gjykatë një foto të gazetës greke Protothema dhe vendimin e drejtësisë së vendit Qin që e ka depërtuar Irene Gjokën për 10 vite. GKK pretendon se nuk ka shkaqe të lishme për përjashtimin e gjyqtarës nga çështja. Togat e zeza kanë rrëzuar edhe kërkesën e Sali Berishës dhe Amamër Maltezit për revokim të masave të sigurimit. Avokati i Berishës Gencë Kutaj nuk i kursyeu akuzat në drejtim të gjykatës. Zoti Berisha nuk është subjekt i hetimeve. Ky është një skandal. Përfundimisht ky është një skandal, ai vazhdon të gjykata vendosi të vijojë masën e arrestit shtëpiak, ndërkohë që hetimet merren me problemet e mbrojtjes kundër zjarrit, me kontribute patriotike. Sot kemi dëgjuar pataksira në seancë për rrëzimin e kërkesës tonë për përjashtimin e gjyqtarës Irene Gjoka. Ajo nuk e konteston ekzistencën e faktit se ajo është dënuar nga gjykata administrative me ndalimin e zonës Schengen. Në seancë, prokurorët e SPAK pretenduan që Berisha ka thyer masën e sigurimit arrest në shtëpi. SPAK thot se ai ka futur në banesën e tij dhe ka kontaktuar me ish eurodeputetin Elmar Brok dhe gazetar italian të Rajt. Kreu i opozitës është në masën e sigurimit arrest në shtëpi që nga data 30 dhjetor 2023. Kolegji i posaçëm i apelimit ka shkarkuar nga detyra kreun e Këshillit të Lartë të Prokurorisë. Sipas vendimit, Alfred Balla nuk do të jetë pjesë e sistemit të drejtësisë për 15 vite. Kreu i Këshillit të Lartë të Prokurorisë Alfred Balla nuk do të jetë pjesë e sistemit të drejtësisë për 15 vite. Ky vendim i formës së prerë mor nga Kolegji i posaçëm i apelimit. Dhe në bazë të tij Balla humb statusin e magjistratit. Kjo do të thotë se ai nuk mund të bëhet as prokuror, as gjyqtar dhe nuk mund të ushtrojë detyrën as në KLP, KLG dhe në të gjitha institucionet e reja të drejtësisë. Përfundimisht, trupi gjykues, bazuar në analizën e mësimit, e gjën të drejtë ankimin e Komisionit Publik me shumicë votash vendosin ndryshimin e vendimit nr. 675 datë 16/6/2023 të Komisionit Pavarur Kualifikimi si më poshtë. Ndërprerjen e procesit të rivlerësimit për subjektin e rivlerësimit Alfred Balla. Subjekti i rivlerësimit Alfred Balla nuk mund të ndërmohet si gjyqtar ose prokuror çdo niveli, antar i Këshillit të Lartë Gjyqësor ose i Këshillit të Lartë Prokurorisë, inspektori i lartë i drejtësisë ose prokurori i përgjithshëm për një periudhë 15 vjeçar. Vendimi u dha nga trupe gjykuese e përbërë nga Inarama kryesuese, Albana Shtylla relatore, Natasha Muller, Rezarta Shurs dhe Sokol Çoma antar. Balla u përball me kolegjin e posaçëm të apelimit për shkak të punës së tij si ndihmës i gjerë në gjykatën e lartë, detyrë të cilën e ka ushtruar deri në 31 korrik 2017, dhe sipas ligjit ai duhet të nënshtrojë procesin e vettingut. Shkalla e parë e vettingut nuk mori një vendim përfundimtar për Alfred Ballën pasi nuk e cilësoi subjekt të ligjit të rivlerësimit dhe për shkak se ishte shkarkuar nga kreu i gjykatës së lartë në 2017.
Por ky vendim u ankimon nga komisioneri publik, i cili vlerësoi se Balla ishte subjekt i ligjit dhe duhej që për 15 vite të mos jetë pjesë e sistemit të drejtësisë. Në seancat e mëparshme, Balla ka cilësuar të padrejtë pretendim të komisionerit, pasi sipas tij ai ka dhënë dorëheqjen. Alfred Balla u zgjodh antar i Këshillit të Lartë të Prokurorisë në shkurt të 2018-s nga Kuvendi i Shqipërisë së përfaqësuesi shoqërisë civile. Kur ky institucion u bë funksional, ai mori postin e zëvendës kryetarit. Më 28 mars të 2022-shit ai u zgjodh kryetari i këtij këshilli për 2 vjet. Mandati i tij do të mbaronte në dhjetor të këtij viti. Pas këtij vendimi ka reaguar vetë Alfred Balla përmes një postimi në Instagram, ai e cilëson të turpshëm vendimin e KPA-s që e përjashton 15 vite nga sistemi i drejtësisë. Edhe pse shpresova se nuk do të ndikoj KPA-ja, mori një vendim të turpshëm që të ndërpres pa një vendim përfundimtar, vettingun tim si ish këshilltar ligjor në gjykatën e lartë ku kam punuar para 8 vitesh duke shoqëruar edhe me ndalesat e nenit G të aneksit të kushtetutës, të cilat u vijnë vetëm atyre që dorëhiqen ose shkarkohen nga detyra, ku nuk isha asnjë rast për mua, shkruan Balla. Sipas tij, ky vendim nuk ka lidhje me statusin e tij aktual në KLP, si zgjedhur nga parlamenti, nga radhët e shoqërisë civile dhe jo si magjistrat. Balla sqaron se ky nuk është një vendim shkarkimi, pasi nuk është bërë hetim administrativ ndaj tij. Në bazë të këtij vendimi, në të ardhmen nuk mund të kandidoj për vendet të caktuara. Kuptohet derisa të shprehet gjë të njëja shprehet në këtë reagim Balla. Sekretari i shtetit për çështjet e jashtme në qeverinë britanike David Cameron do të vizitojë Tiranën të mërkurën. Në agjendën zyrtare përfshihet takimi me presidentin Bajram Begaj, kryeministrin Edi Rama dhe homologun Igli Hasane. Ish kryeministri britanik David Cameron, aktualisht sekretari i shtetit për çështjet e jashtme në qeverinë e kryeministrit Rishi Sunak, pritet të vizitojë Tiranën në 22 maj. Cameron do të pritet rreth orës 11 të paradites nga ministri i punëve të jashtme Igli Hasani në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza. Rreth orës 12 është parashikuar pritja dhe takimi me kreun e qeverisë shqiptare Edi Rama në kryeministri, ku më pas do të zhvillojnë së bashku edhe një konferencë për mediat. Në këtë vizitë një ditore, sekretari britanik do të takojë edhe kreun e shtetit Bajram Begaj në orën 14:30. Sipas ambasadës britanike në Tiranë, kryediplomati Cameron do të shpallë një program të ri për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar në Shqipëri. Ai ka në plan për të deklaruar edhe një goditje të re ndaj bandave të organizuara kriminale që qëndrojnë pas rrjeteve të kontrabandës me shqiptar që ende vijojnë të synojnë kalimin ilegal drejt Britanisë së Madhe, thuhet ndër të tjera në njoftimin e ambasadës. Kjo vizitë vjen pak ditë pas një telefonate që kryeministri Edi Rama zhvilloi me homologun britanik Sunak. Në njoftimin zyrtar të qeverisë britanike thuhej se dy kryeministrat diskutuan mbi marrëdhëniet e ngushta mes dy qeverive, duke vënë dukje bashkëpunimin e rëndësishëm dy palësh, përfshirë tregtin dhe investimet. Sa i takon emigrantëve, të dyja palët nënshkruan në muajin dhjetor 2022 marrëveshjen për të përshpejtuar riadhësimin e shtetasve shqiptar që ndodhen ilegalisht në Mbretërinë e Bashkuar. Giorgia Meloni ka folur sërish me superlativa për marrëveshjen ndaj emigracionit të palishëm që arriti me kryeministrin Rama. Ajo theksoi se ky është një model i suksesshëm për të gjithë Evropën e Bashkuar. Kryeministja italiane Giorgia Meloni e ftuar në emisionin Mattino 5 në kanalin televiziv italian 5 e ka mbrojtur sërish homologun e saj shqiptar Edi Rama lidhur me çështjen e marrëveshjes mes të dyja vendeve për ndërtimin e dy qendrave të pritjes së refugjatëve. Meloni shprehu keqardhjen për sulmet e pajishme sipas saj ndaj kryeministit shqiptar nga e majta italiane. Modeli që krijuam me Shqipërinë për përballimin e fluksit të refugjatëve po funksionon. Ne arritëm marrëveshjen me qeverinë shqiptare, të cilën dua ta falenderoj edhe një herë publikisht. Më vjen shumë keq për sulmet e pahishme që po merr kryeministri Rama nga e majta italiane dhe ajo europiane për arritjen e kësaj marrëveshje për të ndihmuar Italinë. Ne do t'i përpunojmë kërkesat për azil në territorin shqiptar në juridiksionin italian. Ky është një model tërësisht inovativ. Çfarë përfitojmë ne? Do të përfitojmë nga lehtësimi presionit në territorin italian dhe sipas meje do të ketë një efekt bindës për të dekurajuar migrantët e mund
brendshëm të paligjshëm. Meloni tha se kjo marrëveshje do të jetë një model i suksesshëm për të gjithë Evropën e Bashkuar, për të dhënë një zgjidhje të qëndrueshme për frenimin e emigracionit ilegal. Quando noi abbiamo fatto questo accordo, kur ne arritëm këtë marrëveshje, zotërinjtë e sëmajtës italiane dhe gazetarët që i përkrahin u përpoqën të shqyenin xhaketat komisionerëve evropian duke u thënë që ajo marrëveshje shkel shtetin e së drejtës. Italia sipas tyre po fyente parimet evropiane. E dini çka ndodhur? Aktualisht janë 15 shtete evropiane nga 27 gjithsej që i bëjnë thirrje Komisionit të Ri Evropian që të përdoret modeli i hartuar nga Italia në marrëveshje me Shqipërinë për t'u përballur me emigracionin ilegal. Zgjidhjet pragmatiste si kjo realizohen kur arrin të përkrahen nga bashkëbiseduesi të denj. Ky do të jetë një model i suksesshëm për të gjithë Evropën e Bashkuar për zgjidhje të qëndrueshme. Marrëveshja mes Ramës dhe Melonit është përkrahur nga shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian. Ndërkohë që në teren vijon puna për ndërtimin e qendrave të pritjes së refugjatëve, të cilët do të shpëtohen në det nga marina italiane. Në lidhje me hetimet për mashtrimet me kredit, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gjergj Seko deklaroi se nuk mund të ndërhyjë në marrëdhëniet që Micro Credit Albania ka me subjektet që kontrakton. Guvernatori Bankës së Shqipërisë Gjergj Seko ishte në një seancë dëgjimore në Komisionin e Ekonomisë dhe Financave mbi subjektet financiare jo banka që blen kredime e probleme. Guvernatori Seko sqaroi se me ndryshimet rregullative të marsit 2016, blerja e kredisë u konsiderua një formë kredidhënie. Procesi i mbledhjes kredive me probleme është pjesë e procesit të kredidhënies dhe si i tillë mund të kryhet vetëm nga subjektet licencuara nga Banka e Shqipërisë. Aktualisht janë 5 subjekte të cilat krahas aktivitetit kredidhënës kryejnë paralelisht edhe aktivitetin e blerjes portofoleve të kredive me probleme. Guvernatori Seko foli edhe për pezullimin e subjektit MCA për të cilin tha se kanë marrë 85 ankesa nga qytetarët. Në ekzaminimin e fundit në dhjetor të vitit 2023, Banka e Shqipërisë mori një masë më të rëndë e cila ndonëse e klasifikuar si pezullim e vendoste MCA në kushtet e një revokimi faktik të licencës. Si pas guvernatorit, pavarësisht pezullimit të licensës, qytetarët kanë detyrim shlyerjen e kredisë, ndërkohë bërime dje dhe të dhënat për kredimarsit në këtë subjekt. Kompania MCA ka në portofolin e saj 15.922 klient kredimarës. Nga këta klient, 90% e tyre kanë marrë një vendim gjykate dhe ose janë në proces përmbarimor. Kjo do të thotë që për 90% të rasteve ka një vendim gjykate që përcakton vlerën e detyrimit të kredimarësit. Në lidhje me kredit me probleme, guvernatori tha se është e rëndësishme që të bëhen disa ndryshime ligjore. Së pari, kodin e procedurës civile për rregullimin e të gjithë veprimeve me karakter procedural të përmbaruesve gjyqësor gjatë ekzekutimit të titujve ekzekutive. Së dyti, hartimin në bashkëpunim me Bankën Botërore të një ligjit posaçëm për mbrojtjen e konsumatorit në veprimtarinë e subjekteve financiare jo banka. Portofoli kredisë dhënë nga subjektet financiare vlerësohet në nivelin e 805 miliard lekëve në Shqipëri. Institucionet jo banka kanë në total vetëm 6% të portofolit të kredisë, me një vlerë mbi 53 miliard lekë. Zëvendës kryeministria, një herë është ministre infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku inspektoi punimet për rekullurën Tiranë-Durrës. Ajo theksoi se investimi do të bëjë të mundur shkurtimin e distancës dhe dy qytetet do të përshkohen për vetëm 22 minuta. Puna për ndërtimin e hekurudhës Tiranë-Durrës me degëzim në aeroportin Nën Tereza po vijon me ritme të shpejta, pasi afër 70% e punimeve fizike dhe 90% e veprave të artit që janë pjesë e këtij projekti kanë përfunduar. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku së bashku me drejtorin e hekurudhës Ergys Verdo ndoqën nga afër ecurinë e punimeve. Një nga projektet më të rëndësishme të Ministrisë së Infrastrukturës dhe të Energjisë, një projekt i nisur prej kohësh me një vonesë konsiderueshme për sa i përkiste pjesës aprovimit financimit, megjithatë të gjitha këto janë ka përcyer dhe sot kemi një kantier me ecuri të kënaqshme. Kemi 70% e volumit të punëve të kryera, në ndërkohë që 90% e volumit të veprave të artit të përfunduar. Dhe çka është më e rëndësishme Argus që duhet të thënë, hekurudha është një nga mjetet e transportit alternativ. Balluku ndal më tej edhe tek dy projekte të tjera të rëndësishme të sektorit hekurudhor, siç është Vorhani i Hotit apo edhe projekti i korridorit të 8, projekte që mbështeten edhe nga
Bashkimi Evropian. Kemi të aprovuar paketën për ndërtimin e kurudhës, rehabilitimin siç quhet, të kurudhës nga Vora në Han të Hotit, duke krijuar kështu dy traket e para, pra Tiranë aeroport, aeroport Durrës dhe me kthim, dhe pastaj Vor Han i Hotit dhe sigurisht me kthim. Kemi vazhduar aplikimet për sa i përket korridorit të 8, që është pjesë shumë e rëndësishme e hekurudhës shqiptare. Nga stacioni Tiranës deri në aeroportin Nën Tereza parashikohet që koha e udhëtimit me tren të jetë 12 minuta me 3 stacione, ndërkohë që Tiranë-Durrës përllogaritet në 22 minuta me 8 stacione. Kryebashkiarku i Tiranës Erjon Velia ishte në zonën e Kino Studios që është nënshtruar rikualifikimit. Ai tha se investimet kanë ditur vlerën e pronës. Qendra Kino Studios në Tiranë është nënshtruar rikualifikimit urban, teksa pa nga afër punimet në këtë zonë, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj tha se ky transformim do i sjellë një vlerë të shtuar pronës. Jam i sigurt që mezi kanë pritur banorët që të shtrohet kjo pjesa e binderit, të lirohet qarkullimi dhe ne pastaj të punojmë tek rrethrotullimi i Kino Studios ku bashkohet Aleksandër Mojsiu me Gjanfize Keko. Do ta kthej vërtet këtë park në një park arti dhe sigurisht do i sjellë një super vlerë zonës. Velia ju ndal edhe tek banesat për të prekurit nga tërmeti, ku shumë shpejt pritet të shpërndahet loti i dytë. Njësia 4 është njësi super e shtrirë, pra fillon dhe këtu në Kino Studio ku ndahet me treshin dhe mbaron tek bregu lumit ku prap lagja e re do të kesh shumë të shpejt lotin tjetër të shpive që do shpërndahen. Velia i kërkoi bashkëpunimin e qytetarëve të cilët kanë ndërtuar paleje dhe duhet të shpronsohen për investime infrastrukturore. Policia e shtetit hedh poshtë pretendimet për dekonspirim të operacionit të SPAK të koduar Revanshi që çoi në nxjerrjen e 50 urdhër arresteve. Policia thotë se u prangosën 20 persona brenda jashtë vendit, ndërsa 11 mundën të shpëtojnë. Policia e shtetit ka hedhur poshtë gjitha pretendimet për një dekonspirim të operacionit Revanshi që çoi në nxjerrjen e 50 urdhër arresteve nga SPAK të emrave të njohur të botës së krimit. Në reagim të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit thuhet se në këtë operacion u angazhuan 50 oficerë të policisë gjyqësore, departamenti i policisë kriminale, drejtoria për hetimin e krimit të organizuar, personeli policor i drejtorisë së forcës posaçme operacionale, të gjithë efektivët e forcës kombëtare të sigurisë, 80% e forcave RNEA dhe rreth 300 efektivë të policive të Tiranës, Durrësit, Lezhës, Vlorës dhe Shkodrës. Policia thotë se 8 persona u prangosën në Shqipëri, 6 jashtë vendit dhe 6 të tjerë ishin arrestuar më herët. Për 13 të tjerë u konstatua se ishin larguar nga vendi para nisjes së operacionit, ndërsa 6 ishin në kërkim për vepra të tjera penale. Policia thotë se vetëm 11 shtetas, mes tyre 2 punonjës policie, arritën të shpëtojnë operacionit. Hetimet e SPAK me bazë komunikimet e Sky treguan se si nga i qelit, personazhet të botës së krimit kishin bashkëpunuar në ngjarje kriminale gjatë vitit 2020. Në dosjen e SPAK shihet edhe se si grupe kriminale nga disa qytete kanë planifikuar ekzekutime të rivalëve të tyre duke premtuar shumë të konsiderueshme parash. Ishin 12 ngjarje kriminale që ndodhën apo që u përgatitën por dështuan gjatë atij viti dhe që u zbardhën gjatë këtij hetimi. Komunikimet e Sky të ndërthurura nga hetuesit me detajet të dosjeve të arkivuara pa autor treguan se si për arsye akmarrje edhe përplasje mes grupeve rivale kishin çuar personazhe të botës së krimit në organizimin e atentateve dhe vrasjeve në vend. Një 48 vjeçar është vënë në pranga pasi dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën e tij të mitur. Bleda Rako, banues në fshatin Golem, akuzohet se ka abuzuar për 4 vite me të bijën. Dyshohet se ka kryer marrëdhënie seksuale me vajzën e mitur. Vjet në pranga një 48 vjeçar. Uniformat blu kanë njoftuar se kanë arrestuar Bleda Rakon, banues në fshatin Golem. Ka qenë vajza e cila ka deklaruar rastin para psikologes së shkollës, ndërsa kjo e fundit ka bërë kallëzimin në polici. Menjëherë uniformat blu kanë bërë arrestimin e Rakos dhe nga hetimet policore, dyshohet se ai ka kryer marrëdhënie seksuale në mënyrë të përsëritur me të bijën gjatë 4 viteve, ndërsa mendohet se rasti i fundit ka ndodhur para një viti. Vetë 48 vjeçari ka deklaruar para bluve se nuk e ka kryer diçka të tillë. Për të vërtetuar pretendimet e vajzës, do të kryen kontrollet mjekësore që do të zbulojnë edhe të vërtetën për rastin.
Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në minierën e Martaneshit. Të dy minator me detyr vagonist janë zënë poshtë nga një masiv shkëmbor. Përpasoj njëri prej tyre, Armand Peshku, ka humbur jetën, ndërsa është plagosur rëndë kolegu i tij Hajdar Bala, i cili është transportuar në spitalin e traumës në Tiranë. Ligji i hedhur për konsultim publik për prodhimin e municioneve dhe armëve në Shqipëri përcakton se Shoqëria Shtetërore Kajo, që do të kontrollojë prodhimin, do të marrë si fillim 300 milion lekë nga fondi rezervë i shtetit. Nuk përjashtohet mundësia që kjo shoqëri të jepet edhe me koncesion. Ende pa nisur prodhimi i armëve dhe municioneve made in Albania, buxheti të shtetit do t'i merren 300 milion lekë nga fondi rezervë për këtë proces. Këto para do t'je në funksion të ngritjes së shoqërisë shtetërore Kajo, e cila do të kontrolloj prodhimin, demilitarizimin dhe tregtimin e armëve, municioneve, pajisjeve dhe teknologjive ushtarake. Ndonë se një shoqëri shtetërore, për e kligjin nuk përjeshton mundësin që kjo shoqëri të jepet edhe me koncesion. Në 90, thotë se shoqëria ka të drejtë të hyjë në marrëdhënie me palët e treta, subjekte shtetërore ose private, vendese apo të huaja në të gjitha fazat e zhvillimit të veprimtarisë së saj. Kjo shoqëri përcakton një këshill mbikëqyrës me 6 anëtarë, të cilët do të jenë përfaqësues nga një sër institucionesh shtetërore duke filluar nga Kryeministria, Ministria e Mbrojtjes, Financave, Forcave të Armatosura dhe Agjencisë së Inteligjencës dhe Sigurisë së Mbrojtjes. Shqipëria ka trashëguar nga e kaluara një industri ushtarake e cila sot nuk ushtron veprimtarinë e saj dhe si rrjedhoi nuk mund të përgjigjet kërkesave të forcave të armatosura. Tre ndërmarrjet e prodhimit të armëve që ishin në mjekës të Elbasanit, Gramshit dhe Poliçan prej vitesh nuk janë më funksionale, ndaj këto kërkesa dhe nevoja plotësohen në tregun ndërkombëtar. Gjatë një vizite në Sarandë, Ministri e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro kërkoi nga policia bashkiake të ushtrojë kompetencat për kundërvajtjet mjedisore. Kumbaro theksoi se nuk do të ketë tolerancë për ndotësit e mjedisit. Ky sezon pritet të jetë një sfidë e madhe për shkak të flukseve të larta turistike, prandaj duhet angazhimi policisë bashkiake dhe të gjitha strukturave të pushtetit lokal 24 orë në 24. Kështu u shpreh ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro në vijim të tureve inspektuese në Bregdet, ku radhës ishte në Sarandë. Gjithë puna përgatitore që po bëjmë me Agjencinë Kombëtare të Bregdetit edhe me Bashkinë Sarandës për të organizuar gjithë sezonin bregdetar, që është edhe pjesa më e vështirë e këtij viti. Mendoj që i ka ardhur koha që policia bashkiake të luajë rolin që i takon në mirëmbajtjen e mjedisit për të ushtruar atë rol që keni. Monitorim, kontroll, por edhe ndëshkim. Kumbaro shtoi se edhe mbetjet e inertet përbën një sfidë të madhe në të gjithë vendin. Është sfida jonë në të gjithë Shqipërinë. Kemi 3 vjetë që e themi që Shqipëria është do vitë dhe më e pastër, por unë besoj që sfidën do të kemi shumë të madhe për shkak të fluksit turistik. 10.1 milion turist vitin e kaluar, por të dy e dim kryetar, se si kemi qënë në betej me gjdo kosh, me gjdo qese dhe sidomos me inertet. Agjencia Kombëtare e Bregdetit që do të mbështesë Bashkinë e Sarandës në menaxhimin e mbetjeve gjatë muajve të sezonit nga 15 qershori deri më 15 shtator, do të dyfishojë kapacitetet pastruese. Turistët të cilët do të zgjedhin të pushojnë në Lezhë këtë sezon do të kenë më të lehtë për të arritur në Bregdet. Në këtë bashki janë drejt fundit punimet në disa akse që do të lehtësojnë ndjeshëm trafikun. Turistët të cilët do të pushojnë këtë sezon në Lezhë, do ta kenë më të lehtë që të arrijnë në zonat bregdetore. Janë drejt fundit punimet në disa akse, ndërtimi të cilave do të lehtësoj trafikun. Po punohet rruga e Tavës Kune Hidrovor, që para sezonit turistik hap një arterie në dalje për të shfryjë trafikun, po punohet rruga Shëngjin Velipoj, do jepet bypassi i Shëngjinit dhe po bëhet gati, po bëhen sodimet e fundit dhe do jepet do bëhet gati. Infrastruktura mbetet prioriteti i pushtetit lokal, kështu deklaroi kryetari i bashkisë Pierin Dreu në konsultimet e para për buxhetin e vitit 2025.
Ne do bëmi gati me projekte, pra ne në ndorë do kemi projekte gati për gjithë rrugë që dështrohet dhe do përshëndrohet e gjitha në qytet, në Shëngjin dhe në nga gjithë në Tereza që i bje për qytet dhe ne do të dizinjojmë një qytet ndryshe me lulishtet, ju kam thonë, me sinestik horizontale, me sinestik vertikale, një qytet që do tjetë model. Bregdeti Lezhës sidhet çdo vit nga mijëra turist nga vende të ndryshme që vizitojnë këtë qytet jo vetëm për vijën bregdetare, por edhe për kulturën e historinë. Revista Americana The Traveler ka renditur Shqipërinë mes 10 vendeve më të lira në botë që duhet vizituar patjetër këtë verë. Kjo media shkruan se plazhet mahnitëse dhe malet piktoreske bëjnë vendin tonë një destinacion ideal. Ka ikur koha kur udhëtimi me buxhet të limituar nën kuptonte qëndrimin në bujtina që ofrojnë akomodime jo cilësore. Një artikull të botuar në revistën amerikane The Travel thuhet se aktualisht turistët mund të shijojnë akomodime të rehatshme në destinacione mahnitëse pa shpenzuar shumë para. Kjo media ka renditur 10 vendet më të lira në botë për pushime të paharrueshme. Shqipëria është një perle fshehur për turistët me buxhet të limituar, të cilët kërkojnë një destinacion perfekt për t'u arratisur. Çmimet e hoteleve në vendin tonë janë tepër të ulta në krahasim me destinacionet e tjera të njohura europiane. Vendi ynë është një destinacion që ofron akomodime të përballueshme dhe peizazhe mahnitëse. Përveç plazheve, malet piktoreske, por edhe historia e pasur e Shqipërisë e bëjnë atë një vend ideal për pushime ekonomike, thuhet në artikull. Vizitorët mund të eksplorojnë qytetin historik të Beratit, një vend i trashëgimisë botërore të UNESCO-s, ose të ecin për Alpet e bukura shqiptare. Vendi ynë është gjithashtu i njohur edhe për gastronominë, duke përfshirë prodhimet e freskëta të detit, por edhe verën. Ministri i Brendshëm Taulan të Balla priti presidentin e rajonit Friuli, Venecia Giulia Massimiliano Fedriga. Teksa Shqipërinë vizituan vitin e kaluar rreth 1 milion turist italian, këtë vit ky numër pritet të dyfishohet. Ministri i Brendshëm tha se lajmi më i përhapur për Shqipërinë është certifikimi ndërkombëtar si një destinacion evropian me siguri publike mbreselënëse. Balla tha se në mbi 10 milion turist që erdhën vitin e kaluar nuk u regjistrua asnjë incident serioz, ndërsa policia dhe autoritetet ju kanë ardhur në ndihmë në çdo rast të që është kërkuar. Mungon në gara në zgjedhjet universitare në vend për postin e rektorit në Universitetin e Mjekësisë, për Politeknikun Bujqësorin, si edhe Universitetin e Tiranës ka vetëm një kandidat. Fushata do të zgjas një muaj, ndërsa zgjedhjet do të mbahen në datën 21 qershor. Hapet fushata zgjedhore në universitetet publike për të zgjedhur drejtuesit e rinj, duke nisur nga rektori, dekani, shefat e departamenteve, por edhe anëtarët e senateve akademike. Por në këto zgjedhje, të cilat mbahen më 21 qershor në universitetet kryesore, ka vetëm nga një kandidat në garë. Në Universitetin e Mjekësisë, rektori Arben Gjata, i cili ka plotësuar kushtin ligjor prej 2 mandatesh, nuk mund të rikandidoj, dhe në garë është futur vetëm Gjeladin Draçini, i cili është dekani fakultetit të Mjekësisë. Edhe në Universitetin Politeknik, rektori aktual Andrea Maliqari, i cili ka mbajtur 2 mandate në krye të këtij institucioni, nuk mund të rifutet më në garë, dhe për këtë post kandidon Akli Fundo, i cili aktualisht është zëvendës rektori këtij universiteti. Në Universitetin Bujqësor, rektori aktual Fat Barsallaku garon për një mandat të dytë dhe nuk ka kandidat tjetër kundërshtar. Po ashtu edhe tek Universiteti i Tiranës, në garën për rektor është vetëm Artan Hoxha, i cili kërkon një mandat të dytë. Ndërsa pjesë garës për drejtuesit e fakulteteve të Universitetit të Tiranës, në 3 prej tyre ka vetëm nga një kandidat. Tek ekonomiku garon për dekan Bernard Dosti, tek juridiku Dorina Hoxha dhe tek gjuhët e huaja Esmeralda Kromida kërkon një mandat të dytë. Në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë janë 2 kandidatë, Mark Marku dhe Dimitër Doku, të cilët janë në garë me njëri tjetrin për postin e dekanit. Edhe tek 2 fakultetet e tjera, Shkencat e Natyrës dhe Shkencat Sociale, kanë nga 2 kandidatë në garë. Në zgjedhjet që do të mbahen më 21 qershor, do të votojnë edhe studentët. Pesha e votës së tyre është 10% e totalit. Gjendja e familjes që po përballet me kriza dhe probleme të ndryshme ishte në fokus të aktivitetit Festojmë Familjen me pjesëmarrjen e kishës ortodokse, asaj katolike dhe vëllazërisë ungjillore.
Gjendja e familjes në shoqërinë tonë, e cila po përballet me kriza dhe probleme të mëdha, ishte në fokus të aktivitetit Festojmë Familjen. Ky aktivitet i organizuar nga Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë në bashkëpunim me Kishën Katolike Shqiptare dhe Vëllazërinë Ungjëllore, kishin në vëmendje mbrojtjen, forcimin dhe ruajtjen e vlerave të familjes. Vetë përfaqësuesit më të lartë të këtyre besimeve përcollën mesazhet e tyre në një kohë ku institucioni i familjes po përballet me shumë sfida. Familja na jep identitetin dhe ndihimin e përkatësisë. Dhe brenda saj na aftësohemi të bashkëndajmë përvojat e përditshme, si edhe na ndihmon të japim jetës sonë kuptim dhe qëllim. Veçanërisht familja shqiptare është me të vërtetë përvojë e një dinamike jete që mbart në veti shenjë gjallë të shenjtërisë. Për çdo shqiptar, akoma familja është e shenjtë. Familja është dhurata që Zoti ynë na ka dhënë. Që prej krijimit të botës. Takimi më pas vijoi me diskutimet që u mbajtën nga të ftuarit përfaqësues nga të tre komunitetet e krishtera ku folën për bashkëpunimin që lidhet me nisma, projekte dhe angazhim të përbashkët për të mbrojtur familjen dhe për të promovuar vlerat e saj. Departamenti Amerikan i shtetit kritikoi ashpër qeverinë kurti për aksionin e veri të mbylljes së bankave serbe, deklaroi se ishte një vendim i pakoordinuar me partnerët dhe kërkon që edhe kjo çështje të zgjidhet me dialog. E qetë por në tension dukej situata në veri të Kosovës. Shiritët ende ishin të vendosur në objektet e institucioneve financiare serbe në veritët cilat janë mbyllur një ditë më parë. Ministri i Financave Hekuran Murati ka thënë një konferencë për media se në këto institucione dyshohet se po zhvilloheshin aktivitete financiare pa licencë. Zhdyshimi bazuar që aktivitetet të tila pra janë zhvilluar pa pasur licencën për kace financiare e që është e kundërligjshme dhe ka pasur e ligjore në lidhe me këtë. Sa i përket shumave që janë sekuestruar apo janë gjatë bastisjes, konsideroj që ato i takojnë një procesi gjyqësor, tani më. Ka reaguar edhe Departamenti Amerikan i Shtetit. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, aksioni nuk ishte koordinuar me partnerët ndërkombëtar dhe ndikon për shkallëzimin e situatës. I bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që t'i kthehet angazhimit konstruktiv në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian, si kanali i durë për zgjidhjen e çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe të adresojë nevojat themelore të të gjithë qytetarëve të saj, duke përfshirë ato të minoritetit serb, të ndikuara negativisht nga ndryshimet e fundit në rregullorin për monedhat. Të hënën u mbyllën 6 objekte të Bankës Kursimore të Postës dhe Bankës Popullore të Serbisë që operonin në veri të Kosovës. Policia e Kosovës konfiskoi 1.6 milion euro, 74 milion dinar, mbi 19.000 franga dhe rreth 14.000 dollar. Mali Zika ka deklaruar se do të votojë pro rezolutës për genocidin në Srebrenicë, por ky qendrim ka ndezur debate me Serbinë. Ndërkohë që qeveritë shkëmbejnë replika, serbët kanë paralajmëruar nisjen e protestave masive në Podgoricë. Serbia dhe Mali i Zi janë përfshirë në polemika të ashpra në lidhje me votën pro të deklaruar nga Podgorica për rezolutën për gjenocidin në Srebrenicë, e cila votohet e njëjtën nga OKB-ja. Ministri i Punëve të Jashtme, Filip Ivanovic, tha se Mali i Zi me qëndrimin e tij ndaj rezolutës nuk dëshiron të prish marrëdhëniet me fqinjët, por të veprojë si pajtues. Ai ka shprehur keqardhje për qëndrimet e presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić në lidhje me amendamentet e qeverisë malezeze, që sipas tij janë të papërshtatshme. Vlada Crne Gore i društvo u cilini në kraju krajeva është për të ardhur keq që presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić i drejtohet dhe flet për Malin e Zi me fjalë të papërshtatshme, si dhe formulime që nuk mund të mirëpritet nga vendi ynë. Edhe kur të kaloj data 23 maj, Mali i Zi dhe Serbia do të jenë pranë njëri tjetrit, do të shohin disa gjëra ndryshe, por do të ketë shumë çështje dhe tema që do t'i bashkojnë dhe për të cilat duhet të punojnë sërish së bashku. Mali i Zi nuk dëshiron që të prish marrëdhëniet me asnjë nga vendet fqinj. Vučić ka konsideruar lëvizjet e qeverisë në Podgoricë si një lojë të neveritshme. Qeveria Malit të Zi paraprakisht i ka dorëzuar OKB-s disa amendamente për draft rezolutën e cila shpall 11 korrikun si ditë përkujtimore për të gjitha shtetet anëtare.
Vučić e konsideron rezolutën një deklaratë politike që dëshiron të dënoj kombin serb, edhe pse malezezët ja dolën që të hiqnin nga teksti përgjegjësinë kolektive për masakrën e Korrikut të vitit 1995 në vrasjen e 8372 boshnjakëve. Ndërkohë që qeveritë shkëmbejnë replika për Srebrenicën, serbët kanë paralajmëruar nisjen e protestave masive në Podgoricë, pavarësisht vendimeve të gjykatave ndërkombëtare. Beogradi zyrtar dhe autoritetet e Republikës Srpska mohojnë se është kryer gjenocid në Srebrenicë dhe po lobojnë që rezoluta të mos miratohet. Presidenti amerikan ka mbrojtur fuqishëm Izraelin, për të cilën u shpreh se është viktima e sulmit të shtatëtorit dhe ajo që po ndodh në Gaza nuk është genocid. Biden dënoi urdhër arrestet për kryeministrin izraelit Netanyahu. Për herë të parë pas kritikave të vazhdueshme për ofensivën në Rafah, presidenti amerikan Joe Biden mbrojti fuqishëm Izraelin duke thënë se forcat izraelite nuk po kryejnë gjenocid në fushatën e tyre ushtarake kundër militantëve të Hamasit në Gaza. Në një event për muajin e trashëgimisë hebreike në shtëpinë e bardhë, Biden theksoi besimin se Izraeli ishte viktima e sulmit të shtatëtetorit. Mes të tjerash, ai refuzoi gjithashtu kërkesën e prokurorit të gjykatës penale ndërkombëtare për lëshimin e urdhër arrestit për kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu dhe shefin e tij të mbrojtjes për krimet e dyshuara lufte. Let me be clear. We reject the ICC's application for arrest. Me lejoni të jemi qartë, ne refuzim kërkesën e gjykatës penale ndërkombëtare për urdhër arrestet kundër udhëzve izraelit. Çfarëdo që këto urdhër arresti mund të nënkuptojnë, nuk ka asnjë ekuivalencë midis Izraelit dhe Hamasit, dhe është e qartë se Izraeli dëshiron të bëjë diçka që mundet për të siguruar mbrojtjen civile. Ajo që po ndodh nuk është gjenocid dhe ne do të jemi gjithmonë me Izraelin. Contrary to allegations against Israel made by the International Court of Justice, what's happening is not genocide. Gjithashtu edhe hudhëheqësit demokratë dhe republikanë të Senatit të SBA-s dënuan gjykatën penale ndërkombëtare për lëshimin e urdhër arresteve për hudhëheqësit izraelit duke i quajtur atë të turpshme. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu ka dënuar kërkesën e prokurorit të gjykatës penale ndërkombëtare për kërkimin e urdhrave të arrestit për të së bashku me liderët e Hamasit për krimet e dyshuara të luftës në konfliktin në Gaza. Netanyahu u shpreh se Izraeli demokratik ishte i krahasuar me ata që ai quajti vrasës në mas. Një trup gjykues tani më do të përcaktojë nëse provat mbështesin urdhrat e arrestit, por gjykata nuk ka mjete për të zbatuar urdhrat të tillë dhe hetimi i saj për luftën në Gaza është kundërshtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraeli. Udhëheqësit izraelit dhe palestinez kanë hedhur poshtë akuzat për krime lufte dhe përfaqësuesit e të dyja palëve kanë kritikuar vendimin e prokurorit Karim Khan. Organizata e Kombeve të Bashkuara ndërkaq nga ana tjetër ka bërë të ditur se Gaza është bërë një ferr në tokë për shkak të mungesës së ndihmëve humanitare të shkaktuar nga mbyllja e pikave kufitare nga ushtria izraelite. Izraeli vazhdon të bllokojë shumicën e ndihmave humanitare të ofruara nga Britania e Madhe. Gati 40% e popullsisë së Gazës ose më shumë se 900 mijë njerëz janë zhvendosur me forcë në dy javët e fundit. Mijëra iranian kanë mbushur rrugët për funeralin e presidentit Ebrahim Raisi, si edhe 8 personave të tjerë që humbën jetën në aksidentin me helikopter. 10 mijëra qytetarë rumblodhën në Tabriz, qendrën e provincës iraniane të Azerbajxhanit lindore, për të mbajtur zinë një procesion lamtumire për presidentin Ebrahim Raisi, i cili humbi jetën pas përplasjes së helikopterit së bashku me 8 zyrtarë të tjerë. Mbështetës të Ebrahim Raisi duke valvitur flamuj iranian dhe portretet e presidentit të ndjerë u nisën nga një shesh qëndror në qytetin veri perëndimor. Autoritetet kanë për të ditur se ceremonitë e varrimit për personalitetet e shtetit iranian që humbën jetën në aksident do të jenë të zgjatura në kohë, si dhe do të mbahen në disa vende. Pas procesionit në Tabriz, trupi i Raisit dhe Amir Abdullahin, ministrit e jashtëm, do të transferohen në Teheran në një ceremoni tjetër. Të mërkurën, një ceremoni e madhe do të mbahet në Teheran me liderin suprem Ayatollah Ali Khamenei, që pritet të udhëheqë lutjet ku do të jenë të ftuar edhe personalitetet e huaja. Trupi i Raisit do të dërgohet më pas në Mashhad, ditën e njëjtë ku do të varroset në vendlindje. Por jo të gjithë iranianët janë të hidhuruar nga humbja e presidentit Raisi. Shumë prej tyre e festuan vdekjen e tij në media sociale. Prokurori i përgjithshëm iranian ka urdhëruar një goditje ndaj protestuesve në internet që publikojnë fyerje kundër presidentit të ndjerë dhe të tjerëve që humbën jetën. Menjëherë pasi lajmi për rrëzimin e helikopterit filloi të raportohej të dielën mbrëmë, disa persona filluan të shpërndanin video me fishek zjarre në Iran, duke festuar vdekjen e presidentit përpara se të konfirmohej. Nga hetimet e deri më tanishme nuk kanë nxjerrë ndonjë provë të përfshirjes së vendeve armike ndaj Iranit, si Izraeli apo ndonjë akt sabotimi.
Pushtet ekstreme të motit të kombinuara me terrenin sfidues, si dhe modeli i vjetër i helikopterit, mbeten ndër shkaqjet kryesore të aksidentit. Kjo javëzie do të jetë një provë për liderët konservatorë të Iranit, që duan të dërgojnë një sinjal të qartë dhe bindës vazhdimësie, por autoriteti përfundimtar i vendimarrjes në Republikën Islamike i takon vetëm udhëheqësit suprem. Për të disa të njerë, presidenti Volodymyr Zelensky ka ripërsëritur thirrjen për aleatët perëndimor që të rrisin ndihmat për Ukrainën që po përballet me sulme të shpeshta nga trupat ruse. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky në një intervistë për Reuters sërish ka kritikuar aleatët perëndimor të Ukrainës, të cilët po kërkojnë shumë kohë për të marrë vendime për mbështetjen ushtarake për vendin e tij. Shumë protestojati protestojati v nebi. Çdo vendim për të cilin ne pastaj të gjithë së bashku vjen me vonesë rreth një vit, është i dëmshëm. Sikur të kishim marr patriotët në fillim, kur kishte shumë pak dronë në funksion, ata do ta kuptonin se ishte kot të shënjestrohej infrastruktura energjetike në një shkallë masive dhe nuk do të kishim ndërprerje. Më rëndësishme do të kishim qenë në gjendje të mbronim pjesën më të madhe të kapacitetit tonë energjetik, por ne kemi nevojë për të ndryshuar pak paradigmën. Sipas presidentit Ukrainës, situata në front tani më është nga më të vështirat teksa ofensiva e re në Kharkiv, po intensifikohet gjithnjë më shumë. Çi mundet vonë të zrobite? Впевнений так. Rusët po përdorin 300 avion në territorin e Ukrainës. Ne kemi nevojë për të paktën 120 ose 130 avion për të rezistuar dhe për të mbrojtur qiejt tan. Nuk mund ta siguroni këtë tani? Aleatët tan a mund të na sigurojnë këtë? Un jam i sigurt se po. Për momentin situata në fushën e betejës është shumë e ndërlikuar, sepse vala re e avancimit rus filloi në zonën e Kharkivit. Një val shumë e fuqishme po ndodh edhe në Donbas. Thirrja për të përshpejtuar ndihmën pasuron presionin e rritje që forcat e Zelenskit janë në mbi 1000 km vijnë frontit në Verilindje, lindje dhe në jug të vendit. Ai propozoi gjithashtu që forcat e armatosura të vendeve fqinje të NATO-s të mund të kapnin raketat ruse që vijnë mbi territorin e Ukrainës për të ndihmuar Kievin të mbrohet. Sa i përket politikës amerikane, presidenti Zelenski u shpreh se nuk shihte rreziqe maksimale nga çdo ndryshim i administratës në zgjedhjet e 5 nëntorit, edhe pse kandidati kryesor republikan Donald Trump është një skeptik i ndihmës në Ukrainë. Ndërkaq, në fushën e betejës, Rusia ka kryer sulme të reja me dronë në rajonin Kharkiv në Verilindje të Ukrainës. Një objekt infrastrukturor u dëmtua, ndërsa mbetjet e dronove të rrëzuar dëmtuan disa shtëpi në qytetin e dytë më të madh të Ukrainës. Forcat ajrore të Ukrainës bën të ditur se rrëzuan 28 nga 29 dronë të lëshuar nga Rusia pas sulmeve gjatë natës në 7 rajone të vendit. Një person mbi jetën dhe mbi 30 të tjerë u plagosën për shkak të turbulencave të forta gjatë fluturimit. Avioni Boeing i nisur nga Londra me destinacion Singaporin bëri ulje të detyrueshme në Bangkok. Fluturimi i Singapore Airlines nga Londra në Singapore u kthye në një mangës të vërtet për pasagerët. Në fluturim pati turbulenca të forta ku një person humbi jetën dhe mbi 30 të tjerë mbetën të plagosur. Pamjet nga brenda avionit janë tronditëse me pasagerë që bërtasin, përpiqen të mbahen pas sedileve dhe luten gjatë turbulencave. Avioni tip Boeing 777-300 ER i nisur nga Londra me destinacion Singaporin devijoi fluturimin dhe bëri ulje të detyrueshme në Bangkok. Në një deklaratë Singapore Airlines bëri të ditur se në bordin e avionit ndodheshin 211 pasagerë dhe 18 anëtarë të ekipazhit. Linja ajrore shtoi se po punonte me autoritetet tajlandeze për të ofruar ndihmë mjekësore për pasagerët dhe po dërgon gjithashtu një ekip në Bangkok për të ofruar çdo ndihmë shtesë të nevojshme. Autoritetet tajlandeze kanë dërguar gjithashtu ambulanca dhe ekipe emergjente në aeroportin e Singaporit. Ende është e paqartë se çfarë ka ndodhur saktësisht në bordin e fluturimit. Ekspertët e aviacionit shprehen se dëmtimet nga turbulencat të rënda janë relativisht të rralla në kontekstin e miliona fluturimeve të kryera, por megjithatë turbulencat të rënda mund të jenë dramatike dhe mund të çojnë në lëndime të rënda ose fatkeqësisht edhe në fatalitete. Në mars vitit 2023, turbulencat të rënda në një avion privat rezultuan në vdekjen e një zyrtari të shtëpisë së bardhë. Lushnja ka një banor të ri dhe të veçantë. Ai është trajneri i kombëtares shqiptare të futbollit Silvinho. Tekniku ashtu si edhe ndihmësit e tij kanë aplikuar për pasaportë shqiptare. Trajneri i kombëtares shqiptare të futbollit Silvinho është banori më i ri i qytetit të Lushnjës.
Gjatë mbasditës të së martës ai kreu të gjitha veprimet ligjore për të bërë qytetari i qytetit së bashku me ndihmësitë e tij. Doriva dhe Pablo Zabaleta, tre njerëz përfaqësuese skuqezi, aplikoi edhe për pasaportën shqiptare. Është një nder për mua dhe të gjithë stafin. Diçka spektakolare, është spektakolare dhe veçantë. Tani jam qytetar i Lushnjës, i Shqipërisë. Është një prjesi e madhe. Falenderoj të gjithë njerëzit, federatën, vendin. Jemi kënaqur që jemi qytetar shqiptar. Po, tani ndihem pak më shumë shqiptar. Kemi një sfidë të rëndësishme përpara. Duhet të punojmë më shumë, por kemi një skuadër të mirë. Më pas në ambientet e shtëpisë muzete, kongresit të Lushnjës në pranit të ministrit të brendshëm Tauland Balla dhe krye bashkiakes Eriselda Sefa, u betua si qytetari më i ri. Beton. Momenti veçantë edhe për ministrin e brendshëm Balla. Jemi këtu në Lushnjë për të bërë edhe ceremoninë e betimit si qytetar të denjë të Lushnjës dhe gjithë Shqipërisë. Dua t'ju falenderoj për punën, por tani më edhe t'ju nxisim për ta vazhduar këtë rrugtim së bashku në kampionatin evropian. Trajneri Kuqezi do të jetë banori i lagjës Çlirimi të këtij qyteti. Edhe dy ndihmësit e tij, Zabaleta dhe Doriva, janë regjistruar në këtë qytet. Kështu Kuqezin do të drejtohen në finalet e kampionatit evropian nga një trajner nga Shqipëria. Kompeticioni më i rëndësishëm i kontinentit për kombëtare do të transmetohet ekskluzivisht në televizionin Klan. Në këtë moment do të shkëputemi për publicitet.